Mos i bëni kur këto gabime. Nëse dëshironi një shëndet të mirë të veshkave, ky është kujdesi që duhet të tregoni me ushqimet që nuk duhet i ndani nga dieta juaj. Ushqyerja e shëndetshme dhe e ekuilibruar është elbësore për shëndetin e veshkave, ndërkohë që ata që vuajnë prej tyre duhet të tregojnë kujdes të dyfisht. Duke qenë se mëngjesi është vakti më i rëndësishëm për zgjedhja ushqimeve të duhura për veshkat, është një rëndësi të madhe. Hani fruta dhe perimet e duhura. Nëse vuani nga veshkat, atëherë duhet të tregoni kujdes kujdes me nivellet e kaliumit në trup. Pjeshkët, dardhat, frutat e pyllit, mollët, qërshit, ananasi, shalqini, specat, qepët, brokoli, janë ushqime të mira përveshkat që ju mund t'i konsumoni ato edhe në mëngjes. Në mëngjes nuk duhet të hani domate, patate, banane, apo lëngë portokalli. Kujdes me proteinën. Nivellet e larta të proteinës shkaktoj një bartë rëndë përveshkat dhe mund të nëzisin akumulimin e dëmë shumë të tyre në gjakë. Në përmjet mjeku ju mund të përcaktoni një meny të shëndechme dhe të kujdeshme me përmbajtje të ullët proteine. Mëngjeset njëset me nivellet ullët të proteinës përfshim fruta, perime, drithra, tërshër dhe petula me drithë të plot. Hishni dorë nga kripa. Ushqimet e pasura me krip kontribuoj në së mundjet e veshkave dhe e këto të fundit e kanë të vështirë të përpunojnë dhe filtrojnë më pas sa si të më dha të kripës. Ekspertot këshilojnë që më njësin të me një vakt pa krip, ku mund të ani fruta, perime bez të zjera, të zjera fort dhe drithra. Në mëngjes, nuk duhet të hani salqiche dhe salamra sepse ato përmbajnë shumë krip. Ja dhe disa rekomandime të tjera. Ekspertët këshilojnë që njerëzit që vuajnë nga veshkat të konsumojnë në mëngjes një nga këto alternativa. Një tas me tërshër të pasur me hekur, frutat të freskta të tila si që janë molot, dardha dhe pjeshkët. Një panine me bu gruri dhe një vez të zjerë fort të shoqyruar edhe me një filgjan me fruta pylli. Nëse bëni krepa në shtëpi, bëjni me mjelin e drithit të plot dhe Shoqërojeni ato me fruta të freskëta dhe jo me shurup.